Fondi Monetar Ndërkombëtar ka lënë 3 rekomandime të forta për qeverinë shqiptare të domosdoshme për të mos pasur firon në buxhet, si ato të dy viteve të fundit. Në deklaratën në mbyllje të misionit për konsultimet për nenin 4 dhe shqyrtimin e 7 të marrëveshjes së zgjeruar, FMN dhe theksin të administrimit tatimor, veçanërisht në kuadër të nismës anti-informalitet, dhe këshillon ristrukturimin të rrethor të drejtorisë përgjithshme të tatimeve, si edhe miratimin e instrumentave bashkohor të menaxhimit të riskut. Administrata tatimore dhe ajo doganore duhet të bashkërendojnë më nga afër për vlerësimin e rrisqeve dhe të ruajnë angazhimin në fushatën kundër informalitetit, që ka filluar tashmë të jap rezultatin me një rritje të lartë të numrit të bizneseve të vogla dhe punëmarrësve të regjistruar. Rekomandimi i dytë ka të bëjë me menaxhimin e investimeve publike dhe partneritetet publik-privat. Autoritetet duhet të shqyrtojnë të gjitha projektet e papërfunduara të investimeve që nuk janë të mbuluara me buxhet dhe të identifikojnë projektet që do të anulohen në bazë të kritereve transparente. Të gjitha propozimet për partneritet publik-privat të nënshtrohen studimit të hollësishëm të fizibilitetit dhe analizës kosto-përfitim, studimi i cili duhet të vlerësohet nga Ministria e Financave përpara se të jepet aprovimi. Rekomandimi i tretë që FMN bën është mbajtja nën kontroll e angazhimeve dhe shlyerja detyrimeve të prapambetura. Fondi u referohet borxheve të bashkive që vlerësohen në rreth 0.6% të prodhimit të përgjithshëm kombëtar, sipas të dhënave deri në mesin e vitit 2015. Rekomandohet që autoritetet të kërkojnë njësive të qeverisjes vendore të kryejnë auditime dhe të hartojnë plane veprimi për të zgjidhur këto detyrime të prapambetura, duke siguruar integritetin e procesit përmes audituesve të jashtëm. Në këtë dokument, fondi kërkon që autoritetet shqiptare të përshpejtojnë punën për kadastrën fiskale me qëllim aplikimin e tatimit mbi pronën deri në fund të vitit 2017. Gjithashtu, theksohet se qeveria duhet të pezulloj për jashtimet e tjera tatimore apo trajtimet preferenciale të taksave dhe duhet të përpiqet për të hequr për jashtimet ekzistuese.